Përcaktimet pro dhe kundër SPAK nuk po i shqetësojnë opozitarët, të cilët një zëri tani më fal bashkimit në federat thonë se armiku i përbashkët është Edi Rama në pushtet, duke unifikuar kësaj luftën e tyre politike në largimin e tij nga ky pushtet. Asi në nënmëng mbeteshin personat e kabineteve të shkuara qeveritare të listuar në SPAK, çështja e incineratorëve apo edhe ajo me Gonigal në Amerikë, por shqiptarët si popull kanë mbështetje më të madhe dhe shpresë të skajshme Amerikat, të cilat konfirmuan pëlqimin e punës së tij si kryeministër. A zbehet aksioni opozitar apo ka një motiv më të fortë për t'i treguar Ramës vetë dhe socialistëve që mbështetjen popullore e kanë ata? 20 shkurti është në Prag, por çfarë ngjarje tjetër presim javën e ardhshme, na e thot Fiorella Beleshi që na bashkohet në studio. Fiorella, mirëserdhe. Çfarë duhet të presim nga protesta e së martës? E para duhet shikojmë nëse do të kenë mbështetje, nëse do mblidhen. Në sheshin bulevardin dëshmorë të komit për para zyrës e kryeministit Edi Rama, duhet parë nëse të gjithë këto aksione që kanë bërë tashmë sekretari i përgjithshëm së bashku me kreun e grupit parlamentar për të bindur demokratët, pasi edhe në atë se çfarë thatë jo më parë, që e gjithë mesazhi i sekretarit të shtetit këtu në Tiranë, lënia jashtë agjendës zyrtare të demokratëve të opozitës ndikon te qytetarët, duke parë edhe se çfarë çasje kemi ne shqiptarët ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe gjithmonë ndaj Partisë Demokratike që gjithmonë ka patur mbështetjen e SBA-s. Për të parë se do të kemi një masivitet e qytetarët të cilët do të protestojnë, atëherë do të vendoset se çfarë do të ndodhë ditën e martë, kur do të jetë protesta tashmë prej kosh, kurse prej ditës që kanë protestuar poshtë banesës së ish-kryeministit Berisha, tashmë do zhvendosen, por nëse do të jetë një numër i cili zoti Rama mund të shqetësojë, gjithçka mbetet për të parë nga aksionet që tashmë po bëjnë demokratët pas bashkimit brenda llojit e pastaj edhe brenda opozitës ku kanë lidhë konfederatë. Në lidhje me këtë çështje, kisha sekretarin ligjor të Partisë Demokratike në pjesën e parë të programit dhe atij ja bëra këtë pyetje sepse nuk janë vetëm Bardhi dhe Noka në terren, por tani më është dhe Basha në krahun e tij. Dhe pyetja që e bëra me të drejtë është ka për qëllim bashkimin e partisë apo frenimin që të bashkohet me datë 20 në atë protestë kombëtare të thirrur nga Berisha? Nga i nuk e mora një përgjigje, por a mund të hamendsojmë që zoti Basha po bën kontrapedalin për sa i takon kësaj kauze? Tektureza e federatës opozitës të cilët ishin është iniciuar nga partitë e vogla, por alatë të Partisë Demokratike, të paktën nga zoti Duka dhe zoti Mediu tha që kur ja kemi propozuar zotit Basha, i ka qenë dakord në parim, por ende nuk kemi një përgjigje të cili nuk ka ardhur në këtë truezë, në truezën e parë, por ja lënë derën të hapur që ai të bashkohet. Nga ana tjetër, vetë zoti Basha ka deklaruar që nuk mund të bëhet një bashkim i sforcuar, dhe deri më tani shikon që palët janë larg edhe me akuzat që bëjnë ndaj njëri tjetrit. Sot zoti Bardhi në The Vault tha që përçarja mes demokratëve ka ardhur nga leadershipi i kësaj force politike, duke thumbuar në këtë mënyrë ish bashkëpunëtorin e tij të ngushtë, pasi ka bashkëpunuar zoti Bardhi me zotin Basha. Ka luftuar për zotin Basha. Po, edhe kundër zotit Berisha me cilin sot është në krah dhe për këtë arsye duke që zoti Basha është larg. Por ajo se çfarë mund të kenë një emrus të përbashkët të nëse vërtet duan të vinë në pushtet është bashkimi i tyre, pasi tashmë edhe me të gjitha kontekstin në cilë gjendet sot politika shqiptare, por edhe forca e majorancës kërkon mandatin e katërt dhe kërkon mandatin e katërt pavarësisht të gjitha problemeve që ka patur. Dhe e zotin Rama tashmë mund ta trëm politikisht vetëm një bashkim i faktu de juro i Partisë Demokratike dhe gjithë opozitës, që me zgjedhjet e arshme parlamentare të ketë një kundështar dhe Partia Demokratike opozita të bëhet një alternativë. Deri më sot nuk e kemi një përgjigje, kur nuk ta dha zoti Seva, i cili është më afër zotit Basha, është vështirë që ta japë dhunë. Një përgjigje mund të themi që e dha duke u kujdesur që të kujtoj edhe një herë atë ndarjen pro dhe kundër SPAK. Prandaj tha, përsa kohë që ata do jenë kundër SPAK-ut, ne nuk mund të bëhemi bashkë me ata. Por, me qenë se përmende federatën, në të bën pjesë edhe Ilir Meta. Tani më i pozicionuar jo më majtas, po qendër djathtas. Do jetë ai i pranishëm në këtë protestë gjithashtu? Do të ketë nga Partia e Lirisë, por burime deri tani paktën, pasi gjithmonë politika bën në lëvizjet e fundit, por sipas burimeve ai nuk do të jetë në protestën që do mbahet përpara kryeministrisë në bulevardin dëshmor të kombit, pasi ai mund të jetë jashtë vendit dhe për këtë arsye do të jetë ky justifikimi duke mos qenë prezent ai personalisht, por përfaqësues e Partisë së Lirisë do i bashkohen dhe protestuesve të opozitës, madje njëri prej tyre do të ketë dhe fjalën kur do të jenë të gjithë folësit që do drejtojnë qytetarëve.
Janë aleatët ata që gjithashtu do t'jenë, para se t'kalojmë tek pjesa tjetër, unë do doja të ndiqim një material për mbledhës për sa i takon një takimit që kreu republikan Fatmir Mediu ka pasur me strukturat e partisë të tij. 20 shkurti është për të qëndruar edhe njëherë si shqiptar për të kërkuar një shtet që respekton kushtetutën, që respekton qytetarët, që respekton lirinë dhe drejtat e qytetarëve, që respekton parlamentin, respekton parlamentarizmin. Ne duam si shqiptar një mundësi për të ecur drejt Europës dhe jo për të rikthyer në kohët e errta të kontrollit të jetës së njerëzve, të kontrollit politikës apo të ndëshkimit për interesa dhe qëllime politike. Kjo duhet marr fund. E vetmja mënyrë për të marr fund është kur qytetarët shqiptar të çohen të gjithë bashku. Ashtu siç janë çuar në 20 shkurt të vitit 1991 për të përmbysur monumentet e diktaturës, është sot për të mposhtur pikërisht sjelljen e njëjtë nga njerëz cilët nuk kanë interesin e Shqipërisë, por interesin e pushtetit të tyre. Dhe ne, si parti politike opozitare, duhet të qëndrojmë mbi çdo lloj pushteti vetëm e vetëm për ndërtuar atë shtet që ne kemi premtuar që në fillim vitit 90 dhe duhet bëhet realitet sa më shpejt një Shqipëri europiane. Ishte kjo pra deklarata e Zotit Mediu me strukturat e partisë që ai drejton. Nuk është vetëm Zoti Mediu, sepse ju referuam që prej fillimit faktikisht Zotit Noka dhe Zoti Bardhi që dalin teren. A ka ndonjë qëllim specifik dalja dyshe, sepse pavarësisht bashkimit duket që nuk është se mund të ndahen, po kontrollojnë njëri tjetrin apo po tregojnë që janë bashkë dhe secili grupim ka peshën e vet. Dalja bashkë, paktën sipas perceptimit tim, ka të bëjë edhe për shkak të ndarjes që kanë pasur gjatë kësaj kohe. Dhe duhet kuptojmë që edhe në fjalimet ka një qasje të ndryshme edhe sot Zoti Bardhi së bashku me Zoti Noka. Për shkak se Zoti Noka është sulmon më shumë ndoshta flet me fjalorin e Zotit Berisha për sa i përket të gjithë qasjes, jo vetëm ndaj mazhorancës, por edhe ndaj drejtësisë, ndërkohë Zoti Bardhi distancohet të paktën tek pjesa e drejtësisë. Dhe dalja së bashku nuk është se ishte vetëm Zoti Noka, po Zoti Bardhi janë të gjithë deputetët e zonës, por është e mjaftueshme edhe për treguar forcën brenda Partisë Demokratike, pasi Zoti Bardhi është kreu i grupit parlamentar, ndërkohë nga ana tjetër ka njohur Zoti Noka sekretari i përgjithshëm edhe për treguar pozicionimin e tyre. Nga ana tjetër duhet të themi që Zoti Noka po merr të rol edhe për shkak të mungesës së Zotit Berisha. Apo përfiton? Po, absolutisht përfiton. Të gjithë duan kredo politike dhe një moment që jemi përpara zgjedhjeve, duhet kuptojmë se tani demokratët tregojnë se kush do mbrojë më shumë kë për të patur dhe një vend të sigurt nesër në listat e zgjedhjeve, po varet si do shkojë edhe e gjithë situata brenda Partisë Demokratike, por kontrollo beso edhe në politikë, por edhe për shkak të ndasive që kanë në qëndrime për sa i përket të gjithë situatës, por nga ana tjetër duhet të themi që Zoti Noka është njëri i partisë. Zoti Bardhi ka pasur zonat të cilat ka qenë në fushata elektorale, por Zoti Noka i njeh më mirë Partinë Demokratike në bazë, për këtë arsye edhe i shërben nga ana tjetër Zotit Bardhi, kështu që është një përfitim i dyanshëm. Ka një tjetër person që njeh më mirë Partinë Demokratike në bazë dhe të përndar, ai është kryeministri Rama, i cili në këtë situatë duket se po përfiton. A do të cënohet të martën, a do jetë në kryeministri sikurse zgjedh të bëjë gjithmonë? E para është jashtë zyrtarit orari zyrtar të punës së tij, pasi është protesta është thirrur në orën 17:30. Nga ana tjetër kryeministri Rama ka dhe një agjendë kryeministrore dhe nuk do të jetë në Shqipëri, do të jetë në Turqi, ku vazhdon edhe me agjendën e tij për sa i përket jo vetëm personalit të tij, por edhe të Shqipërisë, pasi do firmosin disa marrëveshje, dhe për këtë arsye nuk do të jetë në këtë moment. Ai gjithmonë duhet të themi që sa herë ka pas protesta ato opozitës, nuk ka qenë këtu në Shqipëri ose mund të ketë ardhur në momentin që ka përfunduar protesta. Ai se çfarë thoni ju Erion, ka të bëjë pikërisht me një fakt. Zoti Rama e ka bërë detyrën e tij, duhet të themi detyrën e tij për të përçarë Partinë Demokratike, ndërkohë që nga ana e tij po sulmoheshin njerëzit ish bashkëpunëtorët e tij, njerëzit e tij të afërt, ai nuk ka qëndruar në ishte në një pozicion mbrojtës për njerëzit e tij, por ka qenë në një sulm kundërshtarët e tij për ta sjellë në këtë fazë. Po, për ta çuar në këtë fazë që të mos ketë një alternativë që mund t'i rrezikojë atij pushtetin. E drejtë, por kur flasim për Zotin Rama, patjetër që flasim edhe për mazhorancën. Meqense vetë kryeministri nuk do të jetë i pranishëm,
A do ketë ndonjë domethënie kjo protest kombëtar e opozitës për majorancë? Kam përshtypjen se kemi parë dhe të tjera, ndërkohë që janë organizuar nga zoti Berisha. Kam përshtypjen se kjo protestë është më shumë për të treguar opozitën, për të treguar forcën e saj, për të treguar më shumë ndaj mbështetësve se në çfarë fazë është Partia Demokratike dhe nëse Bashkimi e ka bërë ka luajtur një funksion të rëndësishëm të qëndësishëm për ta ringritur këtë forcë politike, më shumë sa për të treguar forcën, kundërshtarët është për të treguar forcën brenda vetes së saj. Por, ajo se çfarë kam diskutuar të pak në disa komunikime me majorancë, nuk e shqetëson sjellja e opozitës. Sjellja e opozitës mund ta shqetësoj në terma shumë afatgjat, por jo në këto momente. Pavarësisht se ka patur disa ndërhyrje nga ndërkombëtarët, por të ulur në dialog, i kanë kërkuar. Janë të zakonshme, por jo për qënë ata ndërkombëtarët në rolin ndërmjetësuesit, por ja kanë kërkuar. Dhe ata ka një term, edhe një terminologji që më kodo negociojmë, me këta arsyetimin që janë të ndarë, dhe për këta arsye, për ta, ka shkuar një fazë Partia Demokratike e cila nuk është shqetësuese për pushtetin e tyre. Ata vijojnë me agjendën e tyre dhe duhet të themi që majoranca ka bërë një skedar të saj nga ky moment që po flasim deri në momentin që do nis fushata elektorale e pashqetësuar përse përket aksionit të opozitës. I ka ide të qarta dhe bën mirë në fund fundit. Opozita tani më është në aksionin e saj politik, nuk proteston vetëm në rrugë, nuk proteston vetëm te Mustafa Matohiti, por ka dhe një aksion në foltoren e kuvendit. Java që vjen ka një tjetër takim me deputetët, pritet të jetë po njësoj, duke pasur parasysh që dy zonja deputete së fundmi morën përjashtimin e radhës nga punimet. Vion aksioni opozitës, por vion edhe përgjigja e majorancës me udhëzimin në qartë Edi Ramës që nuk duhet të lini asnjë që të prish seancat plenare apo komisionet parlamentare dhe për këtë arsye vijimi përjashtimeve do të jetë në çdo seancë parlamentare kur opozita nëse do të mbesin edhe deputet aty për të protestuar, do të vijojë me përjashtimet, pavarësisht numrin më të ditëve më të shumta që është përjashtuar është zoti Edi Paloka, ndërkohë tashmë janë vetëm dy zonja deputete, të cilat duhet të themi duke parë dhe protestat e tjera të cilat ka bërë opozita nuk kanë qenë në atë fazë që duhet i përjashtohen, madje janë përjashtuar 19 deputet vetëm se kanë ngritur pankartat në parlament. Çka si në këtë situatë kur gjithçka është në një kaos, Partia Socialiste po përfiton nga kjo situatë duke parë edhe ndërkombëtare që janë menjanuar nga për të zgjidhur këtë krizë politike dhe njëra palë proteston për çdo nisëm nga ana tjetër, pala tjetër merr vendime të cilat me forcën e kartonit mund t'i marrë dhe mund t'i përgjigjet Partisë Demokratike. Është një formë kjo, Fiorella, për të intimiduar antarët e tjerë të opozitës që të sillen më mirë dhe apo jep efekt nga përjashtimet e deri tanishme, të paktën deri të hënën ka qenë 26 numri atyre që ishin jashtë sallës së kuvendit. Të vjen keq që jemi shkojmë në një seancë plenare dhe ne jemi me ato që nuk do të ketë seancë. Edhe qytetar, por ne kur kaluam buxhetin e vitit 2024 për 8 minuta, ishte një shqetësim edhe në komunikim që kemi pasur ndërkombëtar një shqetësim. Por tashmë është bërë gjithçka normale. Në parlament nuk ka si diskutim të qëndësishëm për shkak se nuk lejohet. Por nga ana tjetër, votim ka. Votim ka. Partia Socialiste po lufton edhe underground për të miratuar dhe ato projektet të cilat i duan votat e majorancës dhe pavarësisht gjithë situatës ajo vijon punën ndërkohë opozita ka vetëm një element, vetëm një mënyrë për të protestuar dhe ajo është e bën në kuvend ndërkohë blokimi i fjalës. Po, Partia Socialiste voton projektet e saj, të gjitha nismat mund t'i bëjë dhe me deklarata përshtyp, konferenca, takime që mund të bëjnë edhe tashmë për cilën në media, dhe nga ana tjetër edhe negocion me disa deputetë të Partisë Demokratike për të miratuar disa nga nisma që ata që ju duhet dhe vota e tyre. Negocion, më pëlqen kjo pjesa, sepse përpara kemi një seancë të rëndësishme, për të cilën majoranca tani më nuk mund të bëjë gjithmonë dëshkuesin, por duhet diku edhe të fërkoj kurrizin. Kemi amnistin penale që dihet që nuk mund ta votojë vetme, por kërkon disa vota shtesë. A mund ta mendsojmë se kush e mbështet apo ka edhe brenda Partisë Demokratike që janë të interesuar për këtë se në fund fundit ka të bëjë për një amnisti. Askush nuk është kundër nga ata që të votojnë amnistin penale. Por ideja që
demokratët paktën të rithemelimet dhe grupi parlamentar për shkak të aksionit nuk mund të japin votën, duke parë që s'kan marrë asgjë edhe nga gjithë protestat tyre dhe për këtë nuk i bashkohen. Pavarësisht se ka pasur nga zoti Saljani, por dhe nga zoti Gjaferi ka patur edhe propozime për sa i përket amnistisë penale për të përfshirë edhe protestuesit e opozitës. Por nga ana tjetër, ajo se cila tashmë është bërë dhe publike, në daljen e tij të parë pas një periudhe kohore të gjatë, e cili nuk ishte dalë në media, zoti Basha i tha zotit Rama që më jep komisionin e reformës zgjedhore, më mbaj si bashkëkryetar dhe unë do të mendoj, do të diskutoj me Partinë Demokratike të gjitha projektet të cilat kërkojnë edhe votat e mia. Çka do thotë që ai tha, mjaft qartë që do t'i bashkoj votat nëse ata do ta mbajnë në komisionin e reformës zgjedhore. Dhe Partia Socialiste në momentin që do t'i ketë këto vota, do të mbetet për të parë se si zoti Basha do justifikohet nëse do t'i bashkoj votat me Partinë Socialiste për amnistinë penale, pasi kjo është një rrisje po jemi përpara një fushate elektorale për zgjedhjet, por gjithçka mund të ndryshojë dhe mund të harrohet deri tek fushata elektorale, pasi janë shumë muaj në mes, dhe për këtë arsye do shikohet se si do shkojë gjithë negociata politike, se çfarë do lëshojë Partia Socialiste për zotin Basha dhe për të dhënë votat për amnistinë penale të parën. Para se të shkojmë tek Indija, patjetër që ndodh gjithmonë e martë, jo vetëm me protestën, por ka një tjetër takim të rëndësishëm për sa i takon Komisionit të Reformës Zgjedhore, i organizuar deri më sot vetëm online, një takim që themi të drejtën ka pasur për qëllim dëgjimin e propozimeve që vinte nga shoqëria civile, sesa punën konkrete për të ecur përpara. Partia Demokratike Lulzim Bashës, qartazi, do bëj çmos që atë karrige me të drejtën e vetos të mos e lëshoj kur. A pritet të kemi një kod zgjedhor, një reform zgjedhore brënda këti mandati para zgjedhjeve? Jemi në këtë fazë ku kemi vetëm propozimet e shoqërisë civile, të partive të vogla parlamentare apo jo parlamentare, të cilat kërkojnë ndryshimin e sistemit pasi është e vetmja mënyrë sipas tyre për të hyrë në lojë. Nga ana tjetër, të martën është me përfaqësuesit e diasporës për votën e emigrantëve. Deri më tani Partia Socialiste nuk ka bërë asnjë propozim. Partia Socialiste thotë, pavarësisht se deri më dje kishte shprehur hapur edhe në samitin e diasporës që e kemi projektin gati për votën, por kryeministri pak ditë më parë gjithashtu konfirmoi faktin që nuk kemi një databazë të dhënash për diasporën dhe në këtë kuadër nuk mund të kemi një projekt. Po, kishte një propozim nga partitë jo parlamentare, të cilët mos ta bëjmë një regjistër, po ta bëjmë si Kosova, ku mund një muaj përpara zgjedhjeve mund të bëjmë thirrje çdo shqiptar i cili jeton jashtë vendi për të shprehur dhe për të sikur të jenë edhe 10.000 veta ishte. Nuk ka rëndësi se sa është numri, por ka rëndësi të japim atyre të drejtën për të votuar aty ku jetojnë. Kjo u përjashtua nga zoti Damian Gjeknuri, tha duhet të bëjmë funksionale njëherë këtë mënyrë me regjistër. Por regjistrin se kanë bërë, që është detyrë e qeverisë për ta bërë, dhe me sa duket, vota e emigrantëve nuk i intereson në këtë momente as një respal. Pse? Them dy paleve të mëdha politike. Nga njëra anë, Partia Socialiste është shqetësuar nëse mund të ndryshoj, por nga ana tjetër, Partia Demokratike nuk do në këtë momente, po themi opozita, jo vetëm Partia Demokratike Lulzim Bashës, nuk do në këtë momente pasi nëse pranon si edhe me ndoshta me modelin e Kosovës, Partia Socialiste do që atë vot ta vendosë vetëm në Tiranë. Ndërkohë Partia Demokratike do që ta shtrinë të gjithë Shqipërinë aty ku ata kanë patur banesën apo kanë banesën. Dhe kjo është një tjetër mekanizëm që nuk i bashkon palet, por i ndan dhe për këtë arsye është lënë kështu zvarr vota e emigrantëve. Ajo se çfarë është e rëndësishme dhe mund të shkojmë deri në fund të marsit kur i përfundon mandati Komisionit të Reformës Zgjedhore, është nëse hapet loja për ndryshimin e sistemit, Partia Socialiste do jetë me mekanizmin apo me propozimin e primit. Pavarësisht se Alibeja në emër të zotit Basha i vendosi veton, tha që nuk do pranojmë kur, por Partia Socialiste është vështirë që t'jap një ndryshim sistemi Partisë Demokratike dhe mos pranoj asgjë. Duke parë edhe shembullin kur marrveshjen e 5 qershorit që nga njëra anë bënte marrveshje me Partinë Demokratike dhe me ndërkombëtarët dhe nga ana tjetër po fliste, diskutonte, dialogonte dhe i mori dhe votat opozitës që ishte në parlament deputetëve për të bërë ndryshimet kushtetuese për të hequr koalicionin parazgjedhore. A pritet ta kemi një reformë? Një reformë është, deri më tani nuk ka shkuar akoma në diskutimet mes dy bashkëkryetarëve, Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste. Pak nga gjitha burimet nuk kanë shkuar ende në një dakordsi për të ndryshuar sistemin, sepse kjo është e gjithë çështja e Partisë Demokratike të zotit Basha që duhet të ndryshojmë sistemin, duhet të shkojmë në një zonë zgjedhore. Deri më tani nuk kemi shkuar në këtë fazë.
Por nga tjetër duhet të themi që reforma zgjedhore është bërë gjithmonë në momentet e fundit. Nuk mund të maksimumi që mund të kemi deri në mars është zgjatja e afatit komisionit të reformës zgjedhore për jo një reformë zgjedhore. Ndërkohë që afati për votën e migrantëve përfundon në fund të muajit shkurt, sikurse e ka vënë komisioni qendror i zgjedhjeve për çështje logjistike. Fiorela, shumë faleminderit që ishe këtu për detaj. Faleminderit juve.